Kryministri Shqipëri se Rama ishte për vizit punë në Shkup ku prit nga homologu i ti Dimitar Kovacevski. lesa në Macedonin e Verjot është e para për Kryministrin Shqiptar në kuadrë të vizitave në vendet e Balkanit përëndimor. Rama deklaroj se turi ti Balkanik dhe vizita në Shkup lidhet me diskutimet që duhet të bëhen në kuadrë të mbajtjet të samitit të procesit të Berlinit që do të mbajt në tetor në Shqipëri. Rama ka theksuar se Balkani Hapur e ka përfunduar misionin e ti, por mohon të ketë lejmërim vdekje për ketë nisma. Si pas ti, Balkani Hapur u kryua për shkak se u blokua procesi Berlinit, por duke qenë se tani është i Hapur, të gjithë duhet të zhyten aty për të kaporëcyrë në një fas të rejë. Balkanina Hapur, njimi herë të kthe e shambrapa, njimi herë do të ribëja. Balkani Hapur nuk është një nisëm përjashtuse. Balkani Hapur është një nga 72 inisiativat që ka në këtë rajon, cilat janë të mirat, merë shikoni shifrat e trektis, midis vëndeve dhe mosaroni asë njëherë, që qëfar është bërë nuk shbëhet, për kundra zi qëfar është bërë, ka shërbyrë që edhe procesi Berlinit, që është ombrella dhe të këtë cila unë duhet fokusohem 100% pasi Shqipria është mikëpritës e përshetit Berlinit, ka përfituar nga Balkani Hapur, pikërisht shtysën. Rama tha se rajonit nuk i erdhjas një keqin nga Balkani hapur. Si pas ti, kjo nismë i dha një shtytje procesit të Berlinit dhe rritit trektin mes dy vendeve. Ndërkaq, Kryeministi Maqurenisë Verju Dimitar Kovacevski tha se meritojnë levdata për nismën Balkani hapur. Si pas ti, midis tre shteteve që u përfshin pati rezultate konkrete një një kohë të shkurtër. Ndërko, sa i takon procesit të Berlinit, Kovacevski tha se ka shumë në rëndësi sepse do të ndihmoj në rritjen e potencialit e ekonomik të rajonit. Tok më takov çekor, i Berlin spet. Procesi Berlinit është i rëndësishëm për rajonin jo vetëm për shkak të marveshjeve, por edhe për shkak të nismave që duhet të ndërmeren dhe kanë të bëjnë me energetikën, ekonomin, digitalizimin, infrastrukturën, mundësit për investime, si dhe mobilitet, shtesë të qytetarve dhe bizneseve krahës mesasheve politike që vinë nga kjë proces në si rajon në nevojitin përfitimet të shpejta dhe konkrete, të cilat do të reduktojnë hendekun me zvendeve kandidate për antarësim në B.E. dhe vendeve antare të B.E.s. Të dy kryeministrat vlerësuan se Shqipëria dhe Macedonia e Veriut kanë linjëzuar 100% politikën e jashme ma të B.E.s. dhe kjo si pasyre është një arsye më shumë për të marrë trajtimin e duhur financiar nga bashkime Europian.